Filantropi shqiptaro-amerikan Rami Stafile ishte i ftuar për një takim me studentët Shkodra në bibliotekën shkencore të këtij universiteti. Gjatë prononcimit të tij për radiotelevizionin publik shqiptar, ai çmon lidhjen e fortë të komunitetit shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, vendin ku jeton prej vitesh. Jam kysh në porët politikës amerikane dhe në këtë mënyrë kam shumë me ngrit zërin pak a shumë për çështjen tonë kombëtare. Jam i dekoruar nga presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës si filantrop, por edhe si njëri që ka treguar një udhërrëfyes për situatën politike në Ballkan. Në takimin e bibliotekës shkencore u promovuan edhe dy libra të lidhur me masakrat e genocidit serb në luftën e Kosovës. Të pranishëm ishin edhe dy autorët e tyre. Të i kam përjetuar vetë se kam punuar në ÇKUK gjatë luftës, natë 8-9. Mirë po i kam pasë që ka pëndëllë ndaj pacientëve shqiptarë. Ne u morëm me njëherë me dokumentimin e krimeve serbe që kështë ndodhë gjatë vitë 1989, shtu që se bashku me tribunalin ndërkombëtar të Hagës, në periudhën korrik 10-orë 1989-s, kemi grumbulluar dëshmin nga dëshmitarët dhe viktimat. Dy librat e promovuar në Universitetin e Shkodrës janë gjithashtu pjesë e bibliotekës së Pentagonit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një dëshmi e masakrave serbe në Kosovë.